Unë nuk e di si është jashtë. E the katër herë. Do ta thosh dhe herë tjetër. Ça kemi? E po të them, e kam me Gjestin brenda. Po Ti s'mund ta dish se si është, as mua s'më di jashtë si jam. Me Gjestin brenda, me Gjestin brenda, e vetmja gjë që bën Gjesti brenda, është, kur iku ajo vajza kishte marrë një shishe dhe tërhiqte, erdhi Egli dhe kanë lojë. Jo, mos se s'e bëri kishte marrë një shishe dhe tërhiqte. Nëse këtu brenda ka dy, jo, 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 tani mo tani në fund, nëse këtu brenda ka dy lojtarë që janë një, janë ata të dy. Ata janë dy lojtarë në një që i mbajnë shumë mirë lojën njëri-tjetrit. Organizojnë ato sherret e stisura, pastaj bëjnë sikur pajtohen, se nuk janë zënë në të vërtetë, pastaj rrinë deri në 5 të mëngjesit te sauna, ose në living bëjnë palaçinka dhe të nesërmen në mëngjes është stis plani se ç'do bëjnë. Dhe ne gjithë shtëpia merremi, siç tha dje, ju jeni marrë me historinë time. Jo, mo, nuk është marrë njeri me historinë tënde. Jemi marrë me atë që ti e ke paraqitur si vuajtje. Dhe kur them të kam marrë në qafë, është fakti kur kam vajtur te pasqyra dhe kam thënë shiko pak veten se ti nuk je mirë dhe thoshte faleminderit Laert Vasili që ekziston, kurse dje papritur tha unë i kam qëndruar besnike. Pra, kur i vijnë ato mesazhet që thotë uroj të bëhet vajza ime si ty, të bëhet çfarë? Besnike ndaj një mashkulli që e përdhos, që i thotë çohu nga krevati s'të dua, që merr një gocë tjetër, kur shumë mirë, mban mend që i ka thënë s'fjete me Laertin, se në fillim tha baba po flet ti me mu? Jo. Ishte organizuar, e hoqi, hoqi rripin që ta nxirrte në nominim të ikte Rezarta. Pra, i bëjnë bashkë planet dhe pastaj ajo përgjigjet me kundërplan. Nuk mendoj që janë jo lojtarë që luajnë për njëri tjetrin. Plan mbi plan, mo po ashtu është, plan mbi plan, kundërplan quhet. Ja ta them këtë. S'mendoj që janë lojtarë që luajnë për njëri tjetrin, mendoj që janë lojtarë që luajnë për veten e tyre për të rregulluar imazhin e tyre. Kaq. What? Po. Sot,